dhe nga ajo që më shkoi sot gjatë gjithë lojës, gjithë takimit. Si fillim urimi herë për ekipin e Durrësit, për fitoren, falënderim. Nuk e prit çka këtë paraqitje të ekipit. Po as për asyjë gjithë ato probleme dhe probleme që kena pas gjatë periudhës verës. Por një nga mungesat më të mëdha tona sot ishte mbrojtja, agresiviteti. Kjo e për asy e kam kërkuar një gjë gjatë gjithë kësaj kohe një meshë miqësore gjatë që nuk arritëm të bëjmë. Do të bëjmë pikërisht ato defektet që sot kishim na. Dhe kjo është sipas thuaj një ekip që vjen direkt nga faza përgatitore duke mos zhvilluar si asnjëshë, por pa rëndësi ka kjo tani. Dje dishin jo në përshmërinë e duhur, një mbrojtje ndoshta shumë e lehtë nga ana jonë dhe një sulm që ndoshta nuk kishte ato përshmëritë tona, sidomos nga gjyti nga jashtë. Ka vend për korrigjim dhe mundësi për korrigjim në javët e ardhshme? Po do mundona normalisht do bëjmë ato të shohim lojën edhe herë, do të zgjerrim ato pikat tona ku kena gabu dhe me siguri javën tjetër do bëjmë një paraqitje më të mirë. Përveç mbrojtjes përsëri mungoi edhe saktësia drejt goditjeve drejt koshit. I keq ardhur. Thash, na kena duke pas përgjigje që kena pas gjatë verës, ajo duhet me kenë arma jonë më e mirë. Do pas një shëstan, një mend që ai dy amerikanë që janë shuterat në të midfield, gjë që na mungoi sot, por problemi përsëri që ndonë aty poshtë ku dyqanat e tyne na vunë në vështirësi, që herën rroshin një herë tjetër. Por thash edhe do shohim për parë, nuk duhet me na ra morali me këtë ndeshje, është java e parë dhe ka shumë rrugë deri fund. E prisin Teutën kaq fort sot. Çiko, gjithë ekipi tani janë aty aty. Por pas më shumë edhe vetë Teuta kishte të Amerikan në përbamje. Një goreja që e dinë që ka kohë lehtë dhe djem të ri. Po ashtu ka njëri që kishte marrë atë filozofinë vetë lojës. Thash, kjo është si pasojë ndoshta edhe ndonjë gabimi gjatë lojës ose në zëmëndësive, por pas parasysh që ne kena një trener pas që e kena marrë, kisha nevojë Milan më shumë për kraj edhe duke pa poshtë që kishim nevojë poshtë na mungonte një lojtar. Ndoshta janë disa gabime që do t'i marrë përsi për vetë dhe do shohim javën tjetër. Është kjo forca e Vllaznisë apo Prishtinë më shumë? Çiko, nuk më thosh këtë gjë, sepse na kena hi jena këtë pikë dhe kena hi me një synim qartë. Që Vllaznia ka kënë më mirë se vjetë. Thash, duke nuk kena pas në eshe misore dhe ndoshta kjo është edhe defekti që kena që të bu me rej sot ato pika tona në dope ku du të punu. Shku që thash, me majtë kujtë nëllë morale në siber dhe të bëha nga gati për jam në ditë. Tifozëria Shkodrane në fakt ju mbështeti. Në vërdet është. Po u largua disi me heret në fund të takimit disi e shgënjyrë. I koptoj shumë mirë. Të pas për ashtu që gjithë lojës ne nuk ishim atë ku duhet, në rrejt tempin e duhur, por dhe kërkoj të falje gjithsesi, normalisht, sepse ishte një numër i konsiderueshëm sot. Dhe me ndihmën e Zotit që në javën tjetër të bëjmë një paraqitje shumë më të mirë në Tiranë dhe pastaj këtu të presim një paraqitje tjetër me Besnillin dhe se jo, pa godit sport tjetër për sërim mush. Pra prisin një fitore me bardhë blut për ta kthyer në festë për ballin e gjatë. Gjithmonë him me fitoren çdo ndeshje, sepse po nuk e pat me këtë mentalitet pastaj dy milion gjithë këtë zonë që kemi. Profesor, shumë kontestime dhe drejt arbitrimit. Shiko, ndoshta disa momente janë edhe tepër të kohana jonë, por si zhdina, kjo është edhe mos pasja një restate e replay që në çdo vend botës tani për tani jashtë, ku disa momente ishin, në mendimin tonë, gjithmonë ishin të pa qena, por kjo është realiteti i basketbollit tonë dhe do vazhdojmë përpiqen në maksimum. Gjithsesi në tribunën VIP ishte Erbanishëm sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Basketbollit Franco Bushati, i cili ka ndjekur gjithçka. Mendoni se mund të ketë ndonjë analizë? Ato janë punë tyne, na thjesht unë do përshëndetem të ekipit të puna jonë dhe shumë përpara federata ka punën, ne kemi punën tonë. Suksese për Faleminderit.